luftë. Pra kjo luftë mbaron. Vazhdon edhe aplikimi i asaj faze të dytë që mund të jetë fillojnë bisedimet për fazën e dytë të gjitha. Në këtë moment populli izraelit atje do të kërkojë, pra opozita izraelite do të kërkojë dorëzimin e qeverisë nga ana e Netanyahut, sepse ata do ta përdorin politikisht. Pra i bie që të humbasi edhe për fuqinë e tij politike të që aktualisht ka, kurse nga Shteti Bashkuar të Amerikës kërkohet me çdo kush që të mbahet parasysh se Trumpi vuri në këtë mes fytyrën e tij. Pra i erdhe vërdhe në rast se anë pushimi do të thyet. Edhe nga ana tjetër kjo i bie që Trumpi ose duhet të ndërmarrë veprime të mirëfillta ndaj Izraelit, ose do të tregojë që Trumpi është i pafuqishëm për të vepruar ndaj Izraelit, dhe kjo tregon që ata ose i kanë një gjë Trumpit, që e kanë kapur, që e shantazhojnë, dhe këtu përfundon edhe fuqia e Shtetit Bashkuar të Amerikës, për arsye se në rast se Shteti Bashkuar të Amerikës deri më sot që kanë paraqitur Izraelin si proksin e tyre në linjën e mesme, pra si pjellën e tyre në linjën e mesme, si fuqinë e tyre në linjën e mesme, dhe në një moment caktuar nuk kanë fuqi të ndryshme për të mbajtur një mbushim, atëherë bie gjithë fuqia gjeopolitike dhe gjeostrategjike e Shtetit Bashkuar të Amerikës në linjën e mesme. E qartë. Për këtë arsye janë shumë të angazhuar që ta mbajnë. Po, J.D. Vance, këtë domethënë sipas New York Times, J.D. Vance po udhton sepse sido që të jetë është i detyruar nesër që të paktën për sy e faqe të opinionit amerikan, i cili siç kemi thënë se ka ndryshuar qëndrim ndaj veprimeve të Izraelit, dhe në rast se nis këtë veprim sërish, atëherë çfarë do të kemi? Do të kemi një thellim të mëtutjeshëm të rënjes të mbështetjes së Izraelit. Shikoni, edhe Evropa e cila me nënshkrimin e kësaj marrëveshje çka ka bërë? E ka ngrirë për momentin çdo lloj marrëdhënie ekonomike me Izraelin. Pra deri në implementimin e marrëveshjes, ka thënë. Dhe Izraeli ka filluar me vendet evropiane të protestojë që pse nuk po lirohet. Po. Pra edhe ata janë skeptik në veprimin e Netanyahut. Që mundet që pra, në momentin që ai e thyer në këtë marrëveshje dhe rifillon luftimet, atëherë automatikisht të gjitha këto marrëveshje të cilat janë ngrirë nuk do të funksionojnë më, dhe kjo do të çojë drejt një izolimi total, dhe edhe Trumpi nesër për sy e faqe është detyruar që të ndalojë një pjesë të armatimit për t'ia dhënë. Pra do të marrë të njëjtin qëndrim që mori Joe Bideni përpara se më që tha që në rast se nuk e ndaloni genocidin, ne do i ndalojmë armatimin. Do kaloj tek. Pra është i detyruar edhe ky të kalojë të paktën këtë fazën retorike, por kjo fazë retorike do të sillë një izolim të mëtutjeshëm politik të Izraelit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra do të sillë probleme të mëdha gjeopolitike dhe gjeostrategjike për Amerikën brenda dhe jashtë vendit. Për këtë arsye Trumpi është duke lozur këtu me pushtetin e tij. Pra në rast se Netanyahu ja thyen këtë, automatikisht kemi një rënje të pushtetit Trumpit si brenda dhe jashtë. Dritan, ndërkohë flitet për 4.000 trupa nga vendet muslimane, një forcë domethënë e organizuar në Gaza me 4.000 trupa nga vendet muslimane të drejtuara nga Egjipti. Pra do jenë ushtarë nga Egjipti, Azerbajxhani, Turqia, Indonezia, to do jenë paga shumë pjesë e kësaj forcës multinacionale në rripin e Gazës. Si e lexon këtë dhe pse është gjithmonë Egjipti, le të themi, edhe kjo që thatë mbetet te ideja. Pra jemi sërish te ideja dhe nuk jemi te implementimi. Është një ide krijimi këtyre forcave. Pra edhe në plani për 20 pika të Trumpit, ajo është një pikë ide, pra një forcë multinacionale ushtarake. Po. Por kjo forcë multinacionale ushtarake është refuzuar nga Hamasi dhe bile është refuzuar edhe nga autoriteti palestinez. Edhe nga OCP-ja. Edhe nga autoriteti palestinez është refuzuar kjo forcë. Dhe kjo mbetet, kjo pikë është pika e tretë. Pra është në fazën e tretë të këtij plani për 20 pikash. Jemi ende te faza e parë. Jemi akoma te faza e parë, dhe kemi kaluar as te faza e dytë dhe as te faza e tretë. Është një pikë e cila është refuzuar. Nga Parim është refuzuar edhe nga Hamasi edhe nga autoriteti palestinez, për arsye se asnjëri nuk do të pranonte një forcë të armatosur për të menaxhuar territorin palestineze, për arsye se këto kanë qenë një herë në të tilla, dhe Egjipti e kam thënë një herë, Egjipti kërkon të rikthehet sërish aty, pasi Egjipti e ka pasur deri në 67-ën gjithë territorin palestinez nën kontroll. E ka pasur Egjipti. Deri në 67-ën që pastaj ka qenë nën kontrollin e Egjiptit. Derisa ndërhyn, pra ishte lufta 67-s, Yom Kippur, që izraelitët e morën territorin dhe egjiptianët u thyen dhe u larguan. Dhe deri në atë kohë as egjiptianët as vendet e tjera arabe, as Jordania, e cila ka pasur në kontroll një pjesë të territorit në bregun perëndimor, asnjëra nga këto vende nuk i dhan palestinezëve shtetin e tyre. Pra në qëndrimin ndaj palestinezëve ata janë të njëjtë me Izraelin.
Dhe tashmë kërkojnë të rikthejnë atë lavdinë e tyre të arshmeshme që të rimarrin sërish në kontroll këto territore. Pra nuk bëhet për t'i ardhur në ndihmë palestinezëve. Bëhet për prestigjin e tyre të brendshëm politik. Për këtë arsye palestinezët kanë kundërshtuar. Vetëm izraelitët e përkrajnë këtë, sepse çdo që tjetë, çfarë do lloj force huaj, i heq të drejtën palestinezëve për sovranitet në territorin që ata jetojnë dhe kontrollojnë. Po, e qartë. Dhe Izraeli ka bërë një ligj të posaçëm në 2018-ën, ka mbërritur një ligj që quhet ligji bazik për kombin. Dhe në atë ligj thotë që të drejtën për të pasur shtet në këtë territor kanë vetëm hebrejt. Pra është i njëjti ligj që bëri nazizmi. Gjermania naziste bëri të njëjtin ligj që të drejtën për të pasur, për të jetuar në shtetin gjerman kanë vetëm gjermanët dhe i vriste të gjithë të tjerët. Të njëjtën gjë kanë bërë edhe izraelitët në 2018-ën me ligj të posaçëm, është ligj. Dritan, ndërkohë ka një plan të Izraelit për të ndarë Gazën në 2 zona, nuk e di, e ke dëgjuar si plan dhe kjo shikohet si një strategji, domethënë të njëra anë, le të themi, do të administrohet nga palestinezët, ana tjetër do të administrohet nga, le të themi, me mbështetje ndërkombëtare. Ju po thoni ka një plan, unë po them që ky plani është në veprim, pra që se aktualisht Gaza është ndarë, pra ajo vija e vetë. Regjia, vetëm atë hartën, nëse është e mundur, e kishim tek emisioni tjetër, duhet të jetë ai folderi aty. Aktualisht Gaza është ndarë në 2 pjesë, pra në një pjesë e cila kontrollohet nga Hamasi dhe nga grupet e tjera të armatosura që kanë luftuar për 2 vjet kundër pushtimit izraelit, dhe pjesa tjetër kontrollohet nga ushtria izraelite, por duke qenë se Izraeli ka ndërmend të mos rrezikojë më shumë tashmë forcat e tij brenda këtij territori të kontrolluar, pra në atë 55% të territorit që është nën kontrollin izraelit, atëherë ka vendosur që në këtë territor, së bashku me ndihmën e Emirateve të Bashkuara Arabe, të bëri ndërtim aty me ndihmën e Emirateve të Bashkuara Arabe, tek kjo pjesë e kontrollon, duke financuar. Regjia, nëse është e mundur që ta shikojmë që të mundemi edhe ta ilustrojmë. Duke financuar dhe duke mbajtur në këtë territor këto grupe të armatosura të cilat luftuan për krah, këto grupe të armatosura të këtyre kolaboracionistëve palestinezë për krah Izraelit, që luftuan për këto 2 vite kundër në këtë territor. Po. Pra, ky territori këtu, aktualisht në duart e izraelitëve dhe në këtë territor këtu, pra do të marrë, pra në Gaza është ndarë në 2 pjesë. Këtej është territori i çliruar, këtej është territori që vazhdon të jetë i pushtuar. Kontrollohet nga Izraeli. Nga Izraeli. Por Izraeli duke qenë se nuk dëshiron ta mbajë, pra nuk dëshiron të kthehet para vitit 2005. Para vitit 2005, Izraeli kishte edhe kontrollin civil të Gazës. Por tashmë, duke qenë se ky kontroll civil i kushton shumë pas kësaj lufte, sepse normalisht nuk mund të menaxhojë çdo autoritet civil brenda këtij territori se rrezikohet të vdesë, të vrasë. Po, normalisht për shkak. Çfarë bën këtë autoritet civil tashmë? Do ja kaloj këtyre grupeve të armatosura, kuislinge, pra këtyre grupeve që ishin bashkëpunëtorë të Izraelit, grupe palestineze siç ishin ata Al-Shabaab e këta të tjerë nëse mbani mend, që kemi folur disa herë. Dhe këto grupe tashmë po financohen nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Dhe Emiratet e Bashkuara Arabe kanë pranuar që të financojnë këto grupe gjoja për ndërtimin e kësaj pjese të Gazës. Dhe të krijojnë idenë që kjo pjesë e Gazës që menaxhohet nga izraelitët, kjo do lulëzojë, do ndërtohet, do rindërtohet dhe Emiratet po japin para, dhe kjo pjesa tjetër nuk po lejohet të hyjnë kamionët pra për ndërtim para shumë, për të bërë idenë që shiko këtej, por ama ti në momentin që e bllokon, pra ti e ke në dorë kufirin. Kufiri, sidoqë që kufiri është në kontroll. Kjo është e Rafas, ë? Po, kjo është e Rafas. Kufiri është në dorën e izraelitëve. Pra ti lejon kamionët për të hyrë këtu, por nuk i lejon kamionët për të vajtur këtej. Pra nuk mund t'i gënjesh palestinezët. Kjo mund të ndodhte në rast se kjo luftë do të kishte vetëm 2 vjet. Po palestinezët kanë 77 vjet që bëjnë këtë luftë. Po. Pra por është një strategji, po thua pse? Kjo strategji ka qenë gjithnjë. Tek këto zonat me të verdha dritan ka palestinezë apo janë mbledhur? Jo, tek këto zonat me të verdha ka palestinezë, domos në këtë pjesën këtu ka palestinezë. Po. Deri në këtë pjesën. Këtej mbrapa nuk i kanë lejuar për momentin, por gradualisht po lejojnë dhe janë territore, ja i kanë grumbulluar vende dhe në këto vende kontrollin e këtyre territoreve, këtyre kampeve, kanë krijuar kampe. Po. Pra, sërish palestinezët që do jetojnë në këto vende do jetojnë në apartheid, në për këto kampe të ndërtuara nga Izraeli. Pra sërish apartheidi do të funksionojë. Por kama ky apartheidi nuk do të menaxhohet nga izraelitët, siç është menaxhuar deri në sot. Do menaxhohet nga këto grupe, nga kolaboracionistët palestinezë. Pra, izraelitët po bëjnë të njëjtën atë që po bëjnë të njëjtën gjë që bëri Hitleri gjatë luftës botërore, që në të gjitha getot hebreje të ndërtuara në Poloni, në Çekinë, në gjitha vendet e tjera, vuri hebrejnë që të menaxhonin kontrollin e brendshëm të getove dhe nuk vuri gjerman ose nazist. Pra, e njëjta teori është.
Pra nazizmi me zionizmin është e njëjta bërthamë, nuk ka asnjë ndryshim. Dritan, te kjo ku ndahet, ajo viza e verdhë ku ndahet kufiri, le të themi, midis dy gazave në rastin konkret, do ketë forca izraelite aty? Aktualisht këtu janë të gjitha vendosura forcat izraelite, pra është një kufi me forca izraelite, totalisht. E qartë. Është e përcaktuar ky kufiri dhe pretendohet që në këtë kufi, pra izraelite pretendojnë që në këtë kufi pastaj të vendosen këto forcat pika të ndryshme të forcave të ndërkombëtare. Sepse kemi bërë parasysh, shikoni këto ku i shefni ju me shigjeta. Po. Këtu dhe këtu. Këto kanë qenë pikat të daljes të Gazës në raport me Izraelin. Pra kemi këtë murin e madh, dhe këto janë pikat e kontrollit nga palestinezët dilnin në Izrael për nevojat tyre shëndetësore, probleme të tjera. Tash kjo pikë që ka qenë dhe daljes këtu, kjo port dalje është vendosur këtu. E qartë. Pra e kuptoni, pra kjo është vendosur këtu. Pra do të funksionojnë sërish të porta dhe këta palestinezë që kanë nevojë për të dalë sërish këtej për të vajtur për spitale, për sende në rast se nuk do lejohet ndërtimi spitaleve këtej. Do kalojnë këto. Janë detyruar të kalojnë këtu dhe këto pika atëherë ç'a bëjnë? Në një pikë këta do t'ia lënë menaxhimin këtyre forcave ndërkombëtare, për të cilën Hamasi ka kundërshtuar dhe autoriteti palestinez ka kundërshtuar që kjo të jetë forcave ndërkombëtare, dhe evidentimi rreth parë do bëhet nga ana e forcave ndërkombëtare dhe pastaj do kalojnë sërish nën sitën e kontrollit izraelit. Pra sërish apartheidi do të funksionojë. Prandaj e kam thënë dhe përsëris që nuk është një plan paqe, është një plan rikolonizimi i ri, është një plan apartheidist i ri. E qartë. Dritan, ndërkohë, kalojmë pak tek situata në Ukrainë, sepse pas vendosjes armëpushimit në Gaza, është projektorët e vëmendjes opinionit publik janë kthyer në Ukrainë. Ajo vajtja e Zelenskit për të marrë Tomahawk i është kthyer në bumerang, e lexojnë disa komentatorë. Si e pet takimin e fundit Trump me Volodymyr Zelenskin, mesazhet kryesore të atij takimi? Shiko, takimi, pavarësisht asaj se Ukraina nuk arriti të merrte atë për cilën kërkonte, por edhe po ta merrte edhe nuk do sillte ndonjë ndryshim, pra të dyja palët ishin të vetëdijshme dhe janë të vetëdijshme si Ukraina si amerikanët që Tomahawku nuk përbën ndonjë ndryshim në rrjedhën e luftës. Pra nuk e ndryshon rrjedhën e luftës. Thjesht është një PR për të dyja palët. Pra marrja e Tomahawku do të ishte një sukses politik për anën e Zelenskit, sukses politik cilin do ta përdorte për nevojat të brendshme dhe për nevojat të jashtme, për financime të mëtutjeshme, për të vazhduar financimet dhe për të mbajtur pushtetin e tij. Jo, po do të dëshmonte edhe një qëndrim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në raport me luftën. Nuk ndryshon asgjë në raport me luftën. Jo, nuk ndryshon në realitet, po qëndrimin ti e lexon momentin që kjo do të sillte një angazhim më tutjeshëm. Për këtë arsye thash është çështje PR-i, sepse në rast se Shtetet Bashkuara të Amerikës do të jepnin ato dhe unë jam i bindur që ato do të japin, po në një fazë të dytë, pra më vonë do të japin sërish në një fazë të dytë. Do të sillte një unifikim më të madh të vendeve të Bashkimit Evropian kundrejt ndihmës për Ukrainën, për arsye se tashmë kemi edhe vendet të Bashkimit Evropian, pra përjashtoj gjithnjë Hungarinë dhe Slovakinë, edhe Çekinë, që është tash ish bashkëngjitur edhe Çekia për mos vazhdimin e ndihmave ndaj Ukrainës në ushtarake, po kemi edhe vende të tjera brenda Bashkimit Evropian, të cilët kanë filluar të ngrejnë zërin për mos dhënien, pra kemi si Italizja që dhënia e këtyre Tomahawkëve do të krijonte këtë idenë se Amerika është angazhuar e gjitha në luftë, ndërkohë që nuk është realiteti i tillë, dhe do të vazhdonin për krajen edhe më tutjeshme të Ukrainës dhe do të ndihmonte europianët në mbajtjen e gjendjes së frikës në Bashkimin Evropian ndaj qytetarëve tyre për të thënë që shiko, duke qenë se do i japin Tomahawk, kjo do të shkojë në përshkallëzim të luftës, do të atërojë Rusinë që të na sulmojë sepse duhet përshkallëzuar lufta dhe do të vazhdonin të mbanin gjendjen e frikës dhe të vazhdonin financimet për të gjithë rrjetin e prodhimit të armatimit, i cili është i përket gjithë oligarkisë, pra. Nuk është një rrjet armatimi, pra industrisë të armatimit, e cila është një industri oligarkike totale. Në Shtetet Bashkuara apo? Edhe në Evropë. Edhe në Evropë. Është e njëjta gjë. Po, Dritan, ajo që thash nga ishim në pikën që dhe këtu e kemi diskutuar që Trump dhe retorika, le të themi, e Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me luftën në Ukrainë, sikur filloi të merrte anën e Ukrainës, saqë Trump arriti deri aty sa deklaroi që Ukraina mundet që t'i çlirojë ato vendet, territoret e pushtuara, madje mund të shkojë edhe deri, mund të godas edhe deri në brenda Rusisë. Ndërkohë kemi këtë, le të themi, përmbysje të gjës nga ideja që Ukraina mund Rusinë, kemi kaluar tek presioni, dhe këto janë, domethënë,
sipas medias, që Donald Trump i ka kërkuar Zelenskit që të pranojë termat e Putinit për të mbaruar luftën, dhe kjo bëhet fjalë për takimin që ndodhi të premten në Shtëpinë e Bardhë. Pra, një përmbysje të logjikës. Nuk mendoj që kemi pasur përmbysje të logjikës, por kemi pasur një përmbysje të kuptimit të asaj. Pasi unë kam qenë dhe vazhdoj të jem mendimit që ajo çfarë Trump ka deklaruar atëherë ka qenë thjesht një sarkazëm nga ana e Trumpit dhe asgjë tjetër. Këtë e ke thënë edhe në emision faktikisht, po. Ky fakt, pra, që Trumpi i thotë që pranoni kushtet e, pra vërteton atë që ajo më së tepër ka qenë sarkazëm sesa ndonjë gjë tjetër. Gjithsesi çdo njeri unë mendoj që me dy pare më në kokë, me njohuritë të cilat i ka, sepse ne nuk kemi njohuritë që ka Trumpi, pra informacionet që ai ka neve nuk i kemi. Pra neve, sado kemi informacionet tepër të imituara. Absolutisht. Ai ka informacione shumë të mëdha dhe avancimi i rusëve, pra dëmi që Rusia bën nga ana ushtarake dhe nga ana ekonomike, energjetike dhe sociale dhe demografike e Ukrainës, është një dëm shumë i madh. Dhe çdo kush që ka dy pare më në kokë do t'i këshillonte Zelenskit që të ndalet lufta, sepse në këtë mënyrë, siç e ka, me këto kapacitete, po shkon jo vetëm në demilitarizimin e Ukrainës totalisht, edhe në demilitarizimin e NATO-s, gradualisht, por po shkon në depopullimin, pra po shkon në lëvizje të mëdha demografike, në rënje të madhe demografike të Ukrainës, pra arsye se këta njerëz po vriten, dhe në krijimin e një problemi të madh social për të ardhmen e Ukrainës, sepse të plagoset Ukraina nuk ka kapacitetet të mbajë nesër. Një Ukrainë nesër në mbarimin e luftës do të ketë disa milion të plagosur. Këta milion të plagosur, imagjinoni vetëm në 2 vjet luftë në Izrael. Izraeli ka deklaruar që ka 100.000 ushtarë me probleme psiqike. Vetëm nga lufta në Gaza. Imagjinoni për 3 vjet e gjysmë në një luftë të tillë. Që po bëhet në Ukrainë, sa është problemi atyre ushtarëve të mbetur gjallë me probleme psiqike nga lufta. Pra, imagjinoni ky është një problem i madh social të cilin një shtet si Ukraina, i cili mbahet me parat edhe nga jashtë, pra nuk ka mund kapacitetet të prodhojë më para për të paguar rrogat e veta, pra asgjë vet, nuk ka nesër kapacitetet të mbajë. Për këtë arsye çdo kush që ka mend, edhe Zelenski i cili nuk ka mend, duhet i zëri mend që të ndalë këtë luftë. Është një luftë e humbur. Ndërkohë, ai koalicioni i vullnetmirëve, le të themi, i vullnetit të vullnetshme është një koalicion. Ka shprehur një vullnet për sa i përket ngrirjes, le të themi, të luftimeve në kufijt. Atëherë që të ngrish luftimet duhet të kesh kapacitete ushtarake që ta detyrosh atë tjetrin që të ngrijë luftimin. Ngrirja e luftimit do të thotë që të dyja palët nuk mund të avancojnë më. Pra ti të vendosësh një forcë ushtarake përballë armikut, duke mos e lejuar atë që të avancojë. Dhe në momentin që armiku për një kohë të gjatë nuk avancon dhe humbjet nga të dyja palët janë të njëjta, si humbjet në njerëz, si humbjet në materiale, atë të dyja palët arrin në një mirë kuptim të përbashkët që kjo linjë ndalim këtu, siç ka ndodhur me Koren. Pa, Korea e Veriut dhe Korea e Jugut arrin në një pikë që nuk avanconin më palët dhe u rit deri në paralelin 38. Dhe në paralelin 38 mbetën për disa muaj pa avancuar. Humbjet ishin të mëdha nga dyja palët dhe u propozua nga amerikanët që ta ndalim këtu, sepse dhe të dyja palët e ndalen sepse kishin ezauruar fuqitë e tyre ushtarake dhe po shkonin drejt një lufte të tretë botërore dhe për këtë arsye ndaluan. Aktualisht nuk e kemi këtë kapacitet, pra forcat ushtarake që mund të hyjnë të këtij koalicioni të vullnetshme të vendeve të Evropës, edhe po të hyjnë, nuk kanë asnjë kapacitet të atill që të arrijnë të bllokojnë në gjithë linjën e frontit për 1400 kilometrash linjë fronti forcat ruse në avancimin e tyre dhe në shkatërimin e tyre kapaciteteve ushtarake të Ukrainës. Pra është e pamundur që kjo të ndodhi. Dhe nuk ke si ta detyrosh atjetrin që të pranojë kërkesën tënde kur ai vazhdon të jetë në avantazh. Dakor. Ndërkohë, Dritan, kemi gjithmonë edhe takimin, se kjo ndodhi pas deklaratës, pas telefonatës Trump-Putin dhe vendimit për një takim në Budapest midis Trumpit edhe Putinit. Po përflitet për shkëmbim territores midis Khersonit, Zaporizhjes, Donetskut, Luganskut, çfarë dim deri tani, domethënë çfarë qarkullon dhe ajo që më bën përshtypje është pse e ka kaq merak Putini fjala vjen në Donetskun. Atëherë duhet kemi një gjë parasysh, që gjitha kjo që po thotë është ka ardhur nga mediat dhe kryesisht nga mediat amerikane, nga Washington Post, e cila është një media e cila kontrollohet nga CIA totalisht dhe për ju i bazon në një shkrimi të